Borë në jemi të interesuar që po që se arrijet diçka të arrijet në prani të palës kosovare, të palës jugoslave, kuptohet edhe në prani të varësisë ndërkombëtare. Ne shkrimi veç e veç nuk mund të ketë. Kam pasur kësë nime edhe nga lartë, duke me fotografuar, duke me sharë. I've had some threats from them, swearing at me, making photos without authorization. Se po që se nuk nënshkruaj marrëveshjen, do të të vrasim. By saying that if you don't sign the agreement, we will kill you. Bie shumë keq që ende pa kaluar asnjë vit ballavaç. Kosovo is ready, it's united to work very hard in two parallel processes. Ke kalu? A, dhe respekt, falim dhe. Dhe dhe e shpesh. Shumë gotë në dhe. Dhe pak për një. Dhe pak për një. Dhe pak për një.